Baba i 23-vjeçarit Clyde Bitri që u vra 2 ditë më parë në Itali në përpjekje për të shpëtuar mikun e tij italian kërkon ndihmë për të sjellë trupin e të birit në vendlindje. Agim Bitri kërkon drejtësi për djalin e tij dhe i bën thirrje shtetit që ta ndihmojë që të sjellë trupin në Shqipëri se nuk ka mundësi financiare. 6 vjet që punon në Itali, punon me djersën e ballit. Jemi njerëz të thjeshtë, jam qytetar i Lushnjës, kam kontribuar ndash për Lushnjën, kam punuar me djersat e mia, me forcat e mia. Dhe kërkoj drejtësi, nuk e di ekziston drejtësia, dua drejtësi për fëmijën time, për sa arsye i ka ndodhur kjo, se ishte në lulet e rinis, 23 vjeç që nuk e shijoj dot një jetë që të krijonte familje, të krijonte diçka. Un jam prindë dhe më mirë të kishte ndodhur mua se i kam shijuar të gjitha. Kurse fëmija ime nuk ka shijuar asnjë një diçka më të vogël. Baba i 23 vjeçarit nuk i mban dot lotët dhe thotë se gruas ende nuk i kanë thënë gjë. Gruaja akoma nuk e di, po e mbajmë nëpër spitale, po e mbajmë me garjet, po e mbajmë që nuk e di që fëmija ime ka vdekur, dhe ajo kam dalë jashtë që mos të flas brenda. Edhe kur qaj mbytras, po bëjmë 2 ditë që qaj mbytras, pa e kuptuar gruaja që edhe më thotë, më çonin në Itali, thotë, që të ngre çunin kem, thotë, se unë i kam thënë që është në gjendje të rënd. Unë jam nën, thotë, pse më mban krevatet, dhe jam në i dilem, nuk mundem me dot. Qaj shpi, nuk qaj... I ati të riut kërkon tim nga shteti për të shkuar në Itali dhe për të ndihmuar djalin e vogël për procedurat, por edhe për sjelljen e trupit që të prehet në varrezat e Lushnjës, ku të paktën ai dhe gruaja të kenë një vend për ta qarë. Vetë është 18 vjeç është Angel dhe i 18 vjeç dhe ka pas kënë live. Live e ka parë, në telefon më tha, ma mua vllai, tha, durët e mija, ma mua në tha. Edhe ai është 18 vjeç edhe për i përballet, në për komisaratet e policisë italisë për i përballet, në për funeralet e ti për përballet, është i vetëm, mund s'ka mundësi që t'ikim, s'ka mas pashaport, asë një gjë nuk kam mundësi, i kërkova ndim kërë ministrit e Alon Balla, mu përgjiti me një respekt shumë të mirë, më tha do mundohem, më shkulek që t'ikin, ato aeroplanat janë të në flux, nuk mund gjej zgjidhje, t'ikin me makinë, hajse pa paguajnë makinën, ka çat sem 2-3 ditë t'ikin, nuk mund të flas dot më, kërkoj ndihmë, nuk mund jam që të vras vetëm tashi, vetëm thjesht jetoj për gruan dhe për atë engjël që kam atje 18 vjeç që ishte përballu dhe ku më merr telefon më thotë, mos u mërzit rbab se më jam këtu. Jam unë këtu gjallë. 23 vjeçari nga Lushnja u vra nga një algjerian me një shtis peshkimi, ndërsa ndërhyri për të shuar një sherr mes autorit dhe miku të tij.